Ka ndëruar jetë në spitalin e traumës në Tiranë 17 vjeçari që u përplas me makinë nga ish kryebashkiaku i Himarës Vasil Bollano. Adoleshenti nuk mundi të mbijetoj plagëve të marra pavarësisht ndihmës mjekësore. Ai humbi jetën gjatë orëve të vona të natës ndërsa Bollano u arrestua nga policia. 66 vjeçari akuzohet për veprën penale shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor me pasoj vdekjen. Ngjarja e rëndë ndodhi pas ditën e të mërkurës në afërsi të fushës së sportit në Llogara. 17 vjeçari Elio Hamiti ishte duke kaluar rrugën për të shkuar tek lokali i gjyshes së tij, por u përplas nga makina tip Benz që drejtohej nga ish kryetari i Omonias Vasil Bollano.